kush nuk më ka uzuar që e kom të qafën deri mas operacionit. U vendos operacionit më bot dilën në ora 9. Mas operacionit e mojnë me në nanën edhe babën. Unë quhem Murlan Aslani, jam 17 vjeç dhe vi nga Prizreni. Noti e konë një sport që më ka pëlqyr gjithmonë. Edhe noti me njëherë më ka tërhekë, se më pëlqen që koncentrohem vetëm në punën teme edhe nuk i këshiri tjetë. O konë dita fundit e shkollës për mu, me 13 qershor, ditë lindja e nanës. Ka ora 3, kemi kom vendos me një shok me shku në pishin. Edhe kështu të rrotullu në pishin, vendosëm me jypë të rëshqitësja. Edhe masi që shoku zhbriti poshtë, une mora shpejtësi edhe kom shku me ftyrë për para në rëshqitëse. Edhe kom vim për plasë me tokën, me kokë. Nuk kom ujtë me divrit, në ofëmë në kom pasë shtrëngume. Atë nuk kom hupën djenja, në asë një moment, edhe majnë me në krejtë. E di që i kom thonë vetës me majtë frimën, mos me bo panikë, se mes pa frimë në rujë, dhe isa më zonën shokët edhe gardat që puna ishin. E ka ardhë ambulanca, kemi shku në Prizren. Ata në Prizren nuk kanë ditë që ka me bo me mu, kanë dashtë me më qunë kom për me bo një fotografi, po unë nuk kom pas hiqë ndjenja ose levishmëri. Edhe të më kishin qunë kom, unë e kisha mujtë me hup jetën për shkak qafës. Nuk kom mujtë as durët mi lëviz, i kom pas gishtat grusht, tash i kom ma lirëshëm, veç hala nuk mujtë mi lëviz gishtat. Balancën shumë dopë, nuk muj mullë pa më bështetje, këmbët nuk i ndjej pjesën e jashme të duartë, dhe me thonë gishtin e vogël edhe gishtin e unazës. Prej gjokësit poshtë, kur gjo nuk kam më ndjej, nuk ndjej dhimbje, as ftoft, as nëzet. Nuk kam as një lëvizmëri, as një lëvizje që unë e kontrolloj. Edhe mas një vjetë e gjysve, unë nuk merë nga me natë, edhe nuk muj me lëvizë. Edhe kom dëshirë prapë me u futë në pishinë, e kom qefë prapë me pasat në ndjenje në koncentrimit në pishinë, edhe më këthy në ushtrime intenzive. Ju mund të ndihmoni Murlanit të ecë për sëri. A i ka nevoj për trajtim, rehabilitim dhe intervenim në spitalin Tier Memorial Hermann Rehabilitation and Research në Houston të Amerikës. Të bëhemi bashkë për Murlanin.